Pra mi që përshëndetje mirë se vini në orën e intervistës, do të fokusohemi kërësisht në zhvillimet politike dhe një mardhënje shumë të ndërlikua që është nërtuar kodë të fundit dhe në fakt ka një histori të gjatë që për 23 qëshorit mes mazhërancës aktuale dhe presidentit e Republikës, tashmë është po të vajse një luft e hapur mes qeverisë dhe kreut të shtetit. Për këtë do të bisedojme me ishë Ministrën e Drejtsis, deputetën e Instituturë në, në fundit Kullonit Shqipëris dhe ekspert i qështjeve dhe ligjore juridike, Zotin Enkele Dalibej. Kishtë herët zotë Jali Bjeri. Dhe mërëma Patrik, paridore për pesën. Në fakt, du të kuptojmë, nuk e di se si e keni ledzuar këtë mardhonje politike, apo është mirë ligjore që është e kompetencash mes mazhorancës dhe presidente Republikës? Fasada, pak edhe për këtë lëvizje të fundit ligjore, apo edhe më parë, sigurisht është e veshur me një lëvizje ligjore, njësa reforma ligjore fakta jo që a përcakton nëse është një lëvizje politike, po jo është brendia edhe këtyre reformat e ligjore, në qofëse do të mund të i qojmë shtu. Fakt në te për sësa kaqë, për të parë se cila është qasja e majorancës, që apo pozicionet respektive, si të majorancës, njëra anë apo dhe të prezidentin nga nga tjetër, do duhet që të analizohet në gjithë trajektoren, spaku nga 23 qeshori e këtej. Ky nuk është rasti i vetëm, nuk është nga më të pak të rëndësishmit, janë një sër e sër aktesh, duke filluar që nga ato simbolikat. Ta kuptoj që në momentin e parë, heqa e portretit presidentit, mund të mështosht e shumë gjë, por që të rigon të vërtet psikozën apo i qasin e majoransës në lidhje jo vetëm e presidentin, por me të gjitha institucionet e pavarura, të cilat që ndrojnë i jashtë politikës, janë neutrale dhe që janë të grumbulluar në një mënyrë ose tjetër, duke pasur si bosht garant atët presidentit Republikës e kush do e kuptojnë që në qëtë se ka të strukturuar një surm apo të një strategji për të goditur të gjitha këto institucionet pavarura apo sistemet pavarura, e mira është që të godasër atë që është garanti, dhe që është presidenti e republikës. Dhe kjo është, thash, i fundit akt i cili vazhdonë me të njëtin intensitet si edhe me aktet e tjera. E të kuptojnë këtu atët rastin e dërmimit kushtetus që dha kompetencës presidenciale, përveç edhe goditjes të vetë institucionit, si që ishte rasti i krye inspektores së deklarimit pasurive, goditjet e her pasershme të sistemi të gjysore, kjo është bërë tashme edhe një rutin, dhe fundit është historia e ndryshimit të ligjit për forësat e armatosura. Në fakt, kjo ndoshta shpesherë, është lënë si një pies e po themi, kompetencave presidenciale pak sa në hije. Kanë qënë të tjerë sektor, shtetror, apo institucionet pavarur, të cilat kanë qënë kalë beteje her pas here, temi edhe me notat forta politike. Në fakt, nuk është në pak e rëndësishme edhe pse ka qënë pak edhe në hije. Ajo që farë mediat kanë bërë ditur në lidhje me këtë reform ligjore, me këtë ndryshim ligjor, duket se është një orientim i sakt për t'i hequr kompetencat, jo vetëm ato simbolike, të cilat janë përkaj po të nësishme, sa dhe ato thelbësore, presidentit Republikës, në lidhje me atës sektor, ka që nësishme, si që janë forca të armatosë, që jo thjesht dhe vetëm prej traditës, o themi edhe parlamentare të këti vëndi, njohin, kanë pasur dhe duhet kënë si qender të tyre, si pik fokale të tyre, pikër ishtë figurën presidenciale. Qëfar ka ndodhur? Ka ndodhur që presidentit Republikës më spari i është hequr e drejta për të emruar në postet e larta të forcave të armatosura, pikër ishtë atër që që qëtë zinxilit orientuos apo drejtues. Jo, komandantin e përgjishme të forcave të armatosura, por elementet apo nivele e dyta. Në Fakt, kushtetuta është e qartë. Para gjithdo lojt diskutimi politik, është mirë që të bët një lojt diskutimi ligjor dhe kushtetuta. A të kushtetuta në këtë razë, dhe të Kompetencës tjeshpun, kushtetutës. Unë mund të parashtroj dhe kush do mund të zjerë konkluzione. Kushtetuta në lidhje me këtë kompetencë presidenciale parashikon dy pasaje të rëndësishme. Një në neni 92 pika dëtë kushtetutës, ku thuet që presidenti është aji cili jep gradat më të lartë në, në, në ushtarake, dhe kuptohet që është ja gradave përcakton edhe hierarkin duke vendosur atë si pozicion ekskluziv presidentin e Republikës. është aji i vetëmi cili përsakton dhe jep gradat. E sigurisht, në ligj është ndjekur logjika që si pas gradës është edhe pozicioni, po e qoj administrativ. Duke e qër të të drejtë presidentit për të emruar pigërisht këto pozicionet të lartat forcave të armatosura, në një farë mënyre të drejtë për drejtë madhi, i është gotitur pikërisht kjo kompetencë. Në fakt ka dhe një pasasht tjetër, ako ma dhe më të nësishëm, ako ma dhe më të drejt për drejt, ako ma dhe më të qartë. Në një 169 të kushtetutës, përcaktohen spaku tre gjera të rëndësishme, të cilat së nojen nga ky parashikim ligjor. E para është ai parashikon kushtetuta në një 169, që është prezidenti Republikës, i cili emron me propozim të askuj tjetër, po është ai thjeshtë, i cili gjeneron dhe propozimin në këtë rast, komandantin e forësa e tarmatosë. Këtu nuk ka në problem, Pisa të është që edhe komandantët e forcave detare, toksore dhe aerore emrohen me propozim të Ministri të Mbrojtjes dhe vetëm kjo është e drejta e një përfajsusi të ekzekutivit, por në fjallë fundit, në analisë fundit, është pikrish prezidenti që i emron. Tjetra, dhe që është akoma më rëndësishme, është që varsia dhe këtë term kushtetus është aji thelbi i gjithë diskutimit. Varsia caktohet me ligjë. Kushtetuta përmën termin varsi varsia ndaj institucioneve kushtetuse. Institucioni kushtetus, qëndror, ku qëndërzohet e gjithë piramida e forcave të armatosur është prezidenti Republikës. Pra janë dy element, dy indikator që do duhet të ruhen kushtetut shmërisht me qëfar doloj reforme ligjore që mund të nërmar një majorantës. Qendra e pushtetit e forcave të armatosur është prezidenti Republikës dhe varsia do duhet jetë të kaji. Gjdo lojnë ndërhyrje që shkëput njërën apo tjetër nga këto dy indikator është nërhyrje e fort në kompetenzat e presidentit. E fundit në lidhje në aspektin ligjorë është dheri më tani, teksti i ligjorë që ka reguluar qështjet e forcave të armatosura, i bërë shumë kompar që në vitin 2004 në Mos Gaboj, ka që një tili cili ka kaluar disa filtra kushtetues, administrativ brënda vëndit, madhje edhe një filtr në nërkomtar. Ne, Shqipëria, u bë antare NATO-s, duke marrë për bazë pikërish këtë loj strukture ligjore, e cila u gjetë e mirë gjetur, e mirë organizuar, në përputhje me kushtetutën, e madhe dhe në përputhje me standartet e NATO-s. Që nërhyrje tilë, do të thotë që është shkon, përbalë dhe godet, të gjitha këto standarte që deri tani kanë qenë shtresëzuara, të kristalizuara, kanë krijuar madje një traditë. Shteti qëndron në këmbë, në bazë të traditës në, në bazë të besimit. Pra ligjërisht, është e hapur një goditje e qartë ndaj kompetencave kushtetuset presidentit. A i të kalojnë të këpisa tjetër që kjo është me rëndësishme. Që të ndodhë, cilat janë arsyet, qëfar është, ka një merak ka të madhë që do të doshta do duhet bërë një reform ka që rëndësishme në forca e armatosura? Në fakt, ajo qëfar ka kaluar në doshta paksa në nëzë, dhe jo ka i shumë rëndësishme, është që përveç këtyre kompetencave të presidentit në emrimin e të shumë të rëndësishme, është një tjetër kompetencë, është kompetenca e cila ka të bëjë me të drejtën e presidentit të Republikës, i cili në analistë të fundit është a i cili përcakton që një apo disa prona pasurit të administruara prej forcat të armatosura, të mund të nëzirë jashtë kësaj të drejtë administrimi nga forcat e armatosura dhe t'i kaloj ato të thimë në një qarkullim të, të, të lirë civil. Që do të thotë, e ta, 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 ta përkëthim në fjalë banale, kushe ka të drejtën që pronat e ushtëris t'i shesë, kjo është e vërteta. Deri tani barë, kjo barë ka qënë mbi presidentin e Republikës, i cili për kompetencat e veta, po qofte për interesat e ti, sigurisht është ka një tendens për të ruajtur edhe këtë komponente të autonomis për po e quaj të forcave të armatosurë, pra të drejten për të pasur pronat e tyre, pasurit e tyre në funksion edhe të, të, të qëlimit të organizimit të forcave të armatosurë. Gjithmon ka qene diskutuar historia e pronave të forta. Ka që një prej armëve të sunit të, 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 të ishë opozitës. Sigurisht, jo vetëm të ishë opozitës, po edhe në rastin më të fundit, jo kujtoni rastin e selis se aktualet partijës demokratike, e selis demokratike, ka rastin e tyre, pretendimi i tyre kushtetuz ishte që është shkelur kushtetuta, për shkak se një pro ushtris u kalua them në një qarkullim civil dhe u dha për administrim civil, si që ishte administrimi për një parti politike. Ndërkosot që pëndodhë, kjo e drejt e prezidentit, po i meret ati dhe po i jepet kryeministrit. Që do të thotë, kryeministri, kush do qofta i, pa e lidur me siluetën e kryeministrit aktual, dhe pa marë parasysh edhe për gjeshmëri që mund të ketë, i ndodhë në qëfar doloj influencët të jashtme, korruptive dhe të qëfar doloj influencët të jashtë, do të ndodhë që të gjitha këto prona të ushtrisë, ato që konsiderojnë brënda planit të përhapje dhe kjo në shgargonë është temi statusi juridik i pronave të shtrisë, që do të thotë nuk janë të lira për të dhënë asë për qera, asë aspe për të shqitur, apo për të disponuar në një form tjetër, në këtë rast, qarku do i shkurtur. Propozimet bënë nga Ministri Brojtjes, vendimet përfundimtare fundimtare mërë nga Kriministri, dhe pronave të shtrisë do të shqiten. Kjo është e gjithë dhe edhe duke analizuar dhe banalitetin me të cilin bashkë shëqëron të loj psikoze politike të majorancës, për e thjeshtë kuptoj që interesi i vërtet i kësaj reforme, ta shtë quajtur reform ligjore për forësat armatosura, është kë, është kë së bashku edhe me tendencen diabolike për të delegjitimuar figurën presidenciale të Republikës e Shqipërisë. E gjitha këto e bëjnë ligjin për vendimin tim dhe të lëvizjen politike për vendimin tim e bëjnë të atakuashëm dhe që gjithdo kush i cili ka mjetet apo instrumentat për të bërë balë këtyre reformave, temi puerile e rile në, në këtë moment, do duhet një më parë që t'i vërë fre. Tyre... Ka ndodhur, për mendimin tim, që edhe qasë e a prezidentin në këtë rast ka qenë e matur, e pjekur, në një kohë para se të diskutohet në parlament, nuk e di nëse ka kaluar apo jo në kështëllin e ministrave, tashme ja, terë pa, të informativ është e i që më bëllikon lëvizje qeveritare, por që në momentet pa kaluar në qëllim ministrave, pa u diskutuar në parlament, të paktën, të ndërgjësohet publiku, të ndërgjësohet aktorët e shoqëri civile, media, por edhe forcat politike, që kjo është një lëvizje e cila do duhet në që në këtë moment. Mm -hmm. Zutë Jali Bejaj, ju keni qenë minister i drejtsis dhe duhet ta lidhë pytjen pikërisht me me, mm -hmm. me me këtë funksion që ju keni mbajtur. Ministri i punëve të brëndshme, Zotit Ahiri, i ka drejtuar dy letra po i quajmë ankesa ndaj dy gjyqtarve për lirimin e personave cilët ishën arrestuar nga policia. E, e, kam gjuar një debat në Komisionin e Ligjeve ku ishë ministri tjetër i Partisë Demokratike, Zoti Alimi, tha se këtë gjë qeveria mund të bëj vetë brëna për brëna vetës, pra një kontrola për një masë në shkimore në përmjetë Ministrisë e Drejtsisë. Sot ka pasur një argim shumë fort presidentit, ndaj Ministrit Tahiri. <coughs> Nuk ka qëndë gjuar në njerë, që një minister ju a i drejtsis i një qeverie, pjesë e kabinetit qeveritar, një vartës i kërë ministrit të demonstroj së pari një mosnjohjet ligjit dhe për këtë jam duke edhe në edhe kredo politike, po marë rastin më, më pak diabolik të mundshum, që ministri brëndshum nuk e njef ligjin. Në pak tu nuk është se ka në një të pavërtet. Kjo lëvizje, mitë gjitha duhet parë jo thjesht se nuk e din të ligjë. ligjit, e din fare qartë, i vetëmi aktor prej ekzekutivit, pjestar i kshilit të lartë të drejtsis, organi i cili ka të drejtë të shqyrtoj ankesat e karakterit disiplinor, ndaj gjyqtarve është kshilit lartë të drejtsis. I vetëmi antar i cili ka të drejtën, si pas ligjit, për ta iniciuar këtë motor i cili do të vendosë Këshidin Lartë Dritsis në pozitat për të shqyrtuar këto ankesa, është Ministri Dritsis, përfajsu e si dok i ekzekutivit në këtë rast. Të dalë Ministri Brëndshëm me letra publike, me fletru të tila, nuk është gjithë tjetër veç se një anashkalim themi edhe i dignitetit institucional të Ministrit të Dritsis. Së dyti, një tregimi një kaosit vërtet që mbi sundon si që duket brënda kabinetit qeveritar, dhe së treti dhe më rënda dhe më rëndësishme, është fakti që e gjithë kjo lëvizje është një lëvizje për të provokuar prezidentin e Republikës. Sepse, por të letëzosh në nërreshta letërën publike të Zotit Airi, në këtë rast, nuk është thjesht dhe vetëm meraku i madhë që a i ka, apo pak që a i ka ndaj vendimeve të një gjyqtari. Spaku vendimeve të një gjyqtari që kontrollojnë brënda sistemi të, ma dhja së këshivljartit e cisë nuk ka të drejtë asë Ministri të Drejtësisë dhe asë Këtë Gjallë të Drejtësisë nuk ka të drejt të kontrolloj se sa drejt është zbatuar ligji. Procedurën po, por përmbajtën e vendimit, jo. Kontrollojnë brënda sistemi të drejtësisë. Gjukata apelit, gjukata lartë, dhe, lart, dhe këtu mbyllet e gjithë historia. Letra drejtuar nga Zotit Tahiri, tek këtë prezidenti i Republikës, ka një qëllim tjetër. Duket se kërkon të kryoj në publik, i cili mund dhe të mosjeti informuar për këto detaje teknike që përgjëjsin e madhe të vetme, ekskluzive, për mbarëvajtjen ose jo të sistemi të drejtsis, dhe dje që sistemi të drejtsis nuk është se ka performancët më të mirë të mundshme në këtë rast, tja faturoj presidentit të republikës. Duke e provokuar atë duke thënë, ja se që bëjnë gjyqtarët e tu, kjo është ledzimin në reshta që i bëjtë sa letre. Ja se që farje cili është prodhimi i qënjës të tande si presidenti republikës. Ja se qëfar një duke bërë ti prezidenti Republikës, duke mos reaguar një. Në fakt, prezidenti Republikës, të ke fundit, është vetëm një antar i kështëllit darë drecis. Nuk është a madje figura, silueta institucionale e cila mund të vendosë ju thash edhe njërë një në lëvizje motorin e shqyrtimi të ankesave ndaj i gjyqtarve, kur vëndi është për të qenë një shqyrtimi tjilë, është Ministri Drecis. Pra gjithë kjo është në vazhdën e provokimeve politike, të sulmeve politike, të turbulires politike që kërkon të vendos ekzekutivi nda institucionet të pavarur. Një minister i brëndshëm, i ledzuar, paktin që ka një minimale të ligjit, si që pretendon të këtë zotit Tahiri, ajo që ardu dhëtë bëndë në qofë se do të kishte vërtet një merak për performancën e gjyqtarve, në mënyrë të heshtur, sepse ka dhe një përgjithsi politike impakti politiki, sulmeve të hapura e publike, a që tepër me letra publike, rëndon edhe në veshin e publikut, ullë besimin e tyre. Një sielje e përullur, një sielje elegante e ekzekutivit do të ishte, një korrespondens, e fshehur në këtë rast, me Ministrin e Drecis, duke i shprehur me rakën e ti, Ministrën e Drecis, jo duke i rënd tam që të fillon të procedurat, e duke e bërë publike të, por të i bënd të realisht, dhe gjithë materialin në qofë se do të bërësojë, se do të kishte shkelje eventuale, procedurale, tja parëqiste e këshillit të lartë drecësis. Kështu funksionon shteti. Ruhet publiku, ruhet besimi publikut ndaj gjyhtarve, funksionon mekanizmi, mekanizmi kushtetues dhe ligjor, dhe aje që është më mërënëcishme, shkohet në këtë mënyrë të pasht edhe të, po themi, ndërshkimi gjyhtarve kur vëndi është, duke e bërë publike, duke provokuar politikisht, fillon dhe kryohet edhe një loj antikorpi në mbrojtje edhe të gjyshtarve, atër kur vëndi është për të mos i mbrojtur ato. Pra efekti është i kundur në këtë rast. Shqy që qëllimi vërtet, edhe i letrave publike, u bëndy tashme, të ministri dhe brëndshëm, është thjesht dhe vetëm një loj banale politike, për të kryuar këtë turbulir politike dhe për të provokuar Presidenti Republikës. Me, me reagimin në sotëm e u shtetit, besoj se ra pak mdojen politike të, të të qeveris, duke ju përgjigjur paka shumë me një mënyrë publike. <clears throat> Që Presidenti Republikës, përvecë se është një antar i kështetit të lartë të drecis, përvecë se është edhe figura e cila e mëronë, gjyqtarët, është, pra një figur që ka një siluet e karakterit teknik dhe administrativ në këtë, ka sigurisht edhe një loj sfumature të fort, madje, politike. I ndodhur, për thejemi për balë këti sulmi politik, e për të balancuar së paku të dyja anët të temi të të të, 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 të asaj që fari serviret publiku, ndoshta është ndodhur në kushtet së paku për të informuar publikun. Do duhet që edhe deklaratët prezidenciale në këtë rast të shifen vetëm në këtë këndvështrim. Informimi i publikut, që publiku është aji të kuptoj në analizë fundit se ci si që ndron e vërteta. Publiku do të vlerësoj, aji do të gjykoj. Që që vetëm në këtë këndvështrim do duhet parë. Prezidenti Republikës ka dhe një barë tjetër, me thonë do drejten. të drejten. Sulmet e drejtuar ndaj sistemi gjysor, për shumë dëme që kanë kryuar, kanë një dhe një impakt të shumë fisht, për një arsye të thjesht teknike. Sistemi gjyqësor, duke qenë se nuk është një sistem piramidal, hierarkik, gjyqëtarët janë, të themi, për që e autonom në veprin të arinë e tyret, pa varon në dhënjën e vendimeve, por që me liqë nuk i lejojë që të futen, apo të të nërfuten edhe në diskutimet të tila publike. A i i cili u anate mua publikisht me letën, me fletrufe nga Sajmir Tahiri, sigurisht e ka ndaluar me liqë, që në mbrojtje të dignitetit vet, të vetë të shkruaj dhe ai një letër të hapur. Letrat e vetme që shkruan gjyqtar janë vendime gjyqësore dhe asgjë tjetër. Gjithçka do të duhet ta gjejmë tek vendimet gjyqësore. Duke qenë se një kurator për kujdesës i interesave të sistemit në këtë rast duhet të jetë presidenti i Republikës, sigurisht dhe ai pa krijuar klima klienteliste, pra duke ruajtur gjithmonë atë autonomin psikologjike të këtij sistemi, i del barra që në emërt vetë, por për logari të sistemi të drejtsis, tjeta i që tjap një loj përgjigje institucionale, jo me nota politike, që shumë besoj ka bërë dhe presidenti në këtë rast. Ka një armë kushtetu së ndorë presidenti për ta përbaluar këtë, po e quen presion, dikush e quen luft, dikush sun. Në media ka parë sot duke ju referuar disa të time me presidentit se kërcenoj edhe me shpërbërjet parlamentit. E ka Një armë ja, ka shtë fort në dorë? Jo, ja, nuk arim ja, dhe ratje, jo ja, nuk tothë. Nuk në dothë. Sigurisht, përsa koqë janë politike, janë politike dhe nuk futemi në trualin ligjora për kushtetus. Ajo që pare shërë rëndësishme dhe kushtë do të duhet a kuptoj që sulmet politike, pra një psikoz politike, është paradoma edhe sulmeve teknike, pra edhe e lëvizjeve qoftë ligjore apo dhe qoftë institucionale. Presidenti Republikës, për ajqë sa kushtetuta i ka dhenë, për institucionet e pavarura, emrimet, shkarkimet, pritja e propozimeve, e të tjera, këto janë mjetet kushtetuese. Strategjit politike diabolike që kjo majorantës pëndjek janë fare të thjeshta për të ledzuar. Kryohet një tymnaj politike, pompohet dhe imponohet një loj e vërtete, jo e vërtet, publike, publiku dhe ngarkohet emocionalisht, ti thua sot publiku që gjyqtarët janë korruptuar, sigurisht që nuk është ndjeti fyrë, sepse ndoshta edhe ka një loj një loj brimosje në këtë rast, por se ajo që farë do duhet që prezidenti Republikës ti qëndroj, është që një orë e më parë të balancoj së paku publikisht të loj sulmi dhe kur të vitë qështja për proceset teknike të shkarkimit të gjyqtarëve, apo dhe të krerëve të institucioneve të tjera, duhet tjetë do të qëndroj, jo thjesht dhe vetëm si kundur pesh e sulmeve që mund të vinë nga maqëranca, por thjesht dhe vetëm të jetë në kushtet optimale për të zbatuar ligjin. Zbatimi ligjit është e vetëmi mjet i cili vendosë shpirtrat në pache në këtë rast. Kjo është ajo që do duhet të kryohet si mundësi presidentit Republikës dhe jo vetëm ati. Zëdhe Alibej, falemderit, ishte kënajsi që diskutuat falemderit së bashkë në studi. Falemderit.